është hequr nga godina e qeverisë mbishkrimi Qeveria e Republikës së Maqedonisë, e njëjtë pritje të zëvendësohet me emrin e ri të shtetit Qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Ndërkohë, përveç në qeveri, ndër të para do të ndërohen edhe tabelat e vendkalimeve kufitare dhe të institucioneve tjera shtetërore. Për disa ditë pritet të hyjë në përdorim edhe zyrtarisht përdorimi i emrit të ri Republika e Maqedonisë së Veriut. Agjencia Lajmeve Zhurnal pyeti zëdhënësin e partisë më të madhe në pushtet LSDM Kostadin Kostadinov se do të ndryshohet mbishkimi i partisë edhe në Bihaçka. Emri i partisë nga LSDM, Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë, në LSDMV, Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë së Veriut. Kostadinov tha se nuk do të ndryshoj emri i partisë dhe se për këtë janë marrë vesh me palën greke. Jo, nuk do të thotë se do të ndryshohet emri i ri i partisë. Marrveshja është e qartë, ka deklaruar për zhurnal zëdhënësi i LSDM-s Kostadin Kostadinov.